Ta bëni një qëllim me emocion, as pozitiv, as fuqishëm, që vërtet me çshtyty, sepse emocioni ka mjushty me bëni levizje njërës të doshë. Ta lidh një qëllimin me një ndjenjë, sepse ndjenja të vibrojnë. Dhe ajo dëshira, ajo kër unë kanë bo klik disa gjona jetësore, aty kanë ndodhur lëvizje, aty kanë dalur edhe pse kanë pas bllokadën të folur, aty kanë dalur edhe me fol sepse emocioni ka qenë më i madh. Pseja? Pseja kur të jetë më e madhe, pse pe don ti partneritetin e plotësum, sepse do me ndje dashurinë më shumë. Pse pe don me bati pse është qëllim me kalu kohë më shumë me të dashur që të ndihesh më falënderues, që ta ndihesh më shumë falënderimin. Knasia po ashtu, pse po do me boti me këndu ose një kërcim ose diçka, që ta ndjenë ma shumë knasin, pseja njerës të dashur, gjithmonë pseja duhet tjetë aty, sepse nuk do bani diçka njetë nëse emocioni i pses nuk është i fuqishëm. Pseja është më rëndësi njetë, pse e don atë se qëfar ti e don, pse e don një shtëpi, sepse du një shtëpi se dhe tjerti kanë bërë disa shtëpi atë mirë, avu në pedu një shtëpi. Jo, ku ka emocion, aty s'ka emocion. Pedu shtëpin, sepse du me shiju me ta fëmi të mi, du me shiju me fëmi, du me pas hapsir, du të kemo bërë t'i shof mi të lujt, ose t'i ftoj miq për ata që nuk i kanë i pa marë parasysh, ta keni një emocion që ju shtyn pas ta juve me bon levizit. Por, çdo gjë që dëshironi në jetë, ta keni pse. Pse? Pse kam dashur lirinë financiare? Pse kam dashur ta bëj këtë punë që po e bëj? Pse ja? Nuk ka rëndësi, a kam qenë e gatshme, a kam ditë mirë me fol, a kam ditë mjaftueshëm. Unë e kam ditë pse. E kam ditë pse dhe jam futën lojë, jam futë se ajo më ka dhënë emocion, ajo më ka shty, emocioni është energjinë e lëvizje, emocioni më ka shty me bërë lëvizje. Për këtë arsye, gjithmonë, për çdo gjë që dëshironi në jetë, kërkoni pse, pse pe e bej, pse e duan këtë. Pse e du një libër, pse e shkruaj një libër? Sepse du që njerëzit tjerë përmes këtij libri të lirohen, që përmes këtij libri të vetëdijsohen, që përmes këtij libri të dinë se kanë fuqi me bën ndryshimet, që përmes këtij libri të lidhen më shumë me njerëzit tjerë, të krijojnë raporte më të mira, që përmes këtij libri ta kuptojnë fuqinë e tyre, që përmes këtij libri ta fillojnë ta dojnë veten, që përmes këtij libri të bashkohen njerëzit ose të mos divorcohen njerëzit që janë ndoshta me vite bashkë, ta plotësojnë atë shprastirën që kanë brenda vetë, ta plotësojnë vetë dhe pastaj vetëm t'japin dashuri, t'jenë dy persona që jetojnë bashkë dhe që vetëm dhurojnë dashuri. Pseja, pa marë parasysh, ka do që doni, pse don t'i esh komplet e shërume, sepse po du me ndi trupin tim vital, po du me qenë në levishme, po du me shiju çdo moment, do më thonë emocionin pse. Dhe aty veç ndodh shifti kur ti e din pse. Pse janë njerëz? Dhe ju thash, ndodhin disa gjona dhe njerëzit një javë shpërndajnë dhe harrojnë gjithkusha të rashtë më prapë me punë të veta. Qëfar po bëni me atë punë që shpërndajnë disa gjona? Qëfar po bëni? Punoni në vetë disimin e vetë vetës, pse reagon, pse bërtetën fëmi, pse bërtetën dikan, pse ja lënë fajnë dikuj. Mu sot i kam pas disa kështu shpërqëndrime, e blokova kohën e në mëngjes, dhe prap e lejova, për shkak e arsye se thash, okej, është prinda në iknej dhe lejova me futën kohë, ku unë e blokoj kohën për me investu në gjana që unë du, natyrisht edhe unë jam njeri, edhe unë nëjëherë shpërqëndroa, mëse lejoj, dhe për disa sekonda thash, ua, që a bana një knina, vyta me nalë, mës me ba, thash, okej, në regull është, dhe ka shku, u filloj momentum, filloj momentum, filloj, filloj, dhe thash, une i hupa një orë, të marrë me disa gjana, që, por nuk ja dhash përgjistin as kuj, thash, une kam leju vetë, une lejova vetë me mu fut një diskohes teme,
me disa gjona që kam ujtë mi kryu edhe mas dite, sepse unë paradite, çdo kush e ka fokusin për me qenë produktiv paradite. E kemi atë energjin ku kemi nivelin e përqëndrimi shumë të lartë, mas dite bjen, 50% bjen. Dhe mas dite unë e lam kështu thjesht në meditim, në isen përveti, nuk baj shumë pun mas dite. Pra fillon nga mbrëmja pak të ngritet, por në mëngjes është ajo ku ne mund të jemi më produktiv. Nëse vetëm 4 orë punon ti në mëngjes, mjafton sa dikush që punon 8 orë dhe është i shpërqendruar këtë kohë, ose është bile edhe më efektive, kur ti 4 orë i bllokon kështu dhe punon vetëm gjëra që ti don. Okej, okay, se shkumta është menaxhimi i kohës, por nuk ka lidhje se gjitha na duan. Okay, Romina thot tash që i shkryta dhe gjitha ndjenjë një zjarë si dashuri brenda në trup në stomak. Super, kjo është ajo që ti e din je t'ja dhon vetës një drejtim dhe kjo nxjerr e shpalosat potencialin tanë, e shpalosat atë energjin që ti ke brenda, se gjitha këto tjerat janë, unë them, sikur, okay, ke vesh një majiz dhe barë dhe ki njolla që ta kanë bërë njerëzit tjerë, po banicë, kjo këmisha është e bardhë, ato njolla janë njerëzve që ti kanë gjithë, se ti s'munësh, ti s'din, ti s'ban, kush je ti, anek ne, janë ato menime që ti ke për vete, dhe në momentin që ti fillon, me ndryshu menimet në atë mënyrë që ti ja ke përcaktu vetës, ja, navigacionin ja ke kriju vetës, okej, okay, unë i du këto ndjenja, këto vlera, edhe këto ndjenja, qëllimet i ke për vetë, edhe emocionet, se që si do të ndihesh ti. Okay. Dhe shifni njerëz të dashur, ka njerëz që vërtet, Adela bravo që e kuptove, ka njerëz që punojnë, pa postu disa gjëna, punojnë atë shumë për me vëdisu popullin, punojnë atë shumë për me ndimu popullin edhe për me pikrisht mos me ndohë disa gjëna, dhe nuk vëdisohet ose nuk përmisohet duke shpërnda gjëna negative. Besoni se ju. Dhe une kam shpërnda ma heret një e tha një gjyshi tim që më ka thonë, sepse vërtet prap, sa do që ke shkollë, sa do që ke diploma, sa do që ke sukses, mënyra se si ti silësh me njerëzit tjerë, tregon ty. Mënyra se si ti silësh me njerëz që smujnë me ecë, me lëviz, me njerëz që nuk janë taft, me njerëz si do mos me këta, por edhe me të tjerët. Ajo të tregon ty, s'ka lidhje për mu se sa ke bon sukses ose sa ke arriti ose sa fan sa ke ose sa kësi loj gjanash. Mënyra se si ti sillesh edhe me një njerin rrugë që e shtrin dorën ose pa marë parasysh me një person që e fshin objekten ose dishka. Ajo të tregon ty, mënyra se si ti sillesh. Prandaj që mu sill ti ma ndryshe do të me ndryshu vetën. Vetën, kjo është ajo që unë e kam folë para disa vite, por nuk është në dëgju shumë, që e kam thonë se nuk duhet më ndryshu atje atë politikës, po duhet më ndryshu populli, sepse populli e banë vendin, populli, individi, çdo individ, pa që a fillon të personi, se ai person do filloj të silët ndryshe me fëmijë, dhe fëmija do filloj të silët ndryshe me fëmijëve, dhe ai fëmijë do silët ndryshe edhe me fëmijën tjerë. Shkon gjeneratë në gjeneratë, sepse u futëm në tjetër tim, po janë me rëndësi.